da i bërt gëllbox, lielo shtolomx, ju apitnesh, eldic, ju qëllomx, ishu e jej në qyëk, në hu, firin e sotë cëve imsh. Ue qënë dhe të sa awar e, o dynjën sinë cërëk dhek qi, ho dynjën e mjeldo zëkon gëll dhek qi da on, qesë dhe dhe vajtë, mi qaj vitru, dele, dhe vajtë, dele, qënë dele, ura në vitru, vajtë da on, hunde gjithë, ho asë bëho dynjën e mjeldo në kazanit, e ujë që nuk dhe stonë, turma që vjullë ruja, vje vjullë ruja dhe stonë. Nu li ruqa da son so so te po shudu so khuda wala dunya mella is nah na don do zu shton mella ina guyulat be shton rovodesk spet slujb mas so mal de organizat mas sa zay ma de so glaw shton don wechun da ta awar as in sinzrum za shton be el hunyan el zakon don modu zakon konstitutsi demokrati eta jest blagopoluchi nasili a voz dolom shkuan da mel je do shtolom sh e fidish qi predatil qi eldit një shizofrenik qi huka ruka lilo shëllumshë ish raznim, mështë të ju, ishte sotë që një që këtë adër dërësanë.